Përshëndetje, nisim emisionin e mbrëmjes me temen Fjala e Lirë në programin ton. Ndiqeni deri në fund. Përshëndetje, sot duhet ju tregoj për diçka që mua më ka ndodhur për herë të parë dhe ka të bëj me mua, burrin tim dhe dy miqve special që ishin mysafir të rregullt në fshatin turistik. Ne mbanim në fshatin ton që është jashtëzakonisht piktoresk dhe tek ne vin turist nga çdo cep i vendit, por edhe nga jashtë. Fshati jon turistik, sidomos ndërtesat e tona piktoreske dhe me dizajn të vjetër, është shumë i frekuentuar nga shumë turist, nga e gjithë vendi dhe nga jashtë vendit. Ne jemi burr dhe grua që i bëjmë disa shtëpi të ndërtuara posaçërisht për turistët që dëshirojnë privatësi dhe akomodim special me një stil të vjetër të kohëve dhe viteve të hershme. Dhe gjithnjë për çdo vit e zgjerojmë. Ishte koha që kishte më pak turist. Dhe një ditë tek ne vjen një çift i njohur për ne, burr dhe grua. Dhe ato ishin të njohur që prej kohësh dhe shkonim dhe ne tek ato në vendin e tyre. Arritën që në mëngjes ka ora 8 dhe shkuan në vendin e tyre të zakonshëm dhe thajtën që do pushojnë pak gjumë se ishin të lodhur nga udhëtimi e do vinë për drekë tek restoranti jon. Erdi dhe koha e drekës dhe unë ju kisha përgatitur ushqim të lloj-llojshme, si dhe ëmbëlsira dhe pije të ndryshme. U ulen ato në vendin e caktuar, bisedojmë pak me njëri tjetrin se kishim disa muaj që sishim pa. Ulen ato dhe unë e burri për balltyre. Burri kësaj musafire ishte shumë njëri i kulturuar dhe i sjellshëm, por gruaja e tij më sillte një dyshim ashtu si dhe burri im. Erdhi koha që t'ju sillja dreken dhe më duhej disa herë qohu ulu duke sjellur gjellet në përpjata si dhe disa herë të sjellja ëmbëlsirat e pijet. Burri im ishte i koncentruar në një bisedë me musafiren dhe s'më ndihmonte dhe nuk më vrejshin mua që i veshgohen nga larg. Ishte vapë dhe ishin në një blunzë të lehtë e mbuluar këmbë. Burri im e shoh që shtrinte këmbën dhe ngadalë e çoi deri te hyrja e livadhit, dërsa musafirja levizte nga vendi sikur të ishte ulur në ferra dhe mbyllte syt nga levizjet e burrit tim. Shije që kishin të dy me dëshirë një gjest të tillë dhe më së duket e kishin pas që prej kohësh, por nuk e dija unë se kisha dalluar. Unë nervozova shumë dhe pse e mbaja veten, por kur kaloi aty pare me supën e nxeht me bëhet të ju lëshoja mbi koka, por përsëri e mbaja veten se ishin edhe disa mysafir tjerë në restoran. Disi mbaruam së bashku dreken dhe burri saj ishte njeri që donte kafshët të del në obor, se aty kishte edhe një kafsh të ndryshme që imbanim për ti par mësafiret, sidomos të vegjlit e tyre. Dërsa burri im dhe mësafirja vazhdonin të njëri tjetër një rutale duke menduar që s'poj daloj se ishin në një cep të cilin vet e zgjodhi burri që të ulen mësafiret. E kishë bërë me qëllim, sapo e pash që burri i saj dual jashtë, unë me njëherë shkova tek ai, kinë se po i ndihmoja të shohin kafshet.
i themen dhe gjo diçka, borim dhe gruaj jote janë në një rrugtim të tyren, me duke që prej kohësh, por ne nuk e dinim. Si me thot dhe habite duke mos me besu, nga dali them të qëndrojmë këtu, e leti lem të lirë duke me ndu që ne nuk dim dhe do shohësh vetë. Qëndruam në përobor nja 10 minuta, su desh ma dhe kur i vretem u qun nga tavolina dhe u drejtuan për në mbrenësi të ndërtesës. I them nga dal, ti ndjekim ku shkojnë se ma mërmendja se në cilën dhom kanë shku. Ishin gjitur në katin e dytë dhe në pas tyre. Ishin futur në një dhom dhe ne nga dal në pas deret dhe gjonin shfarë thonin. E ndëgjume të dy që bisedoni që ka marë mali për njëri tjetin se ka kohë që s'janë pa dhe s'kan pas mundësi të bëjnë këtë që po bënin sot. E vërtetoj edhe buri saj, por ai ishte i përmbajton, dërsa on në kokën time vetë mendoja se si t'ja ktheja burit në dy fishin. E marë përdore mësafirin dhe ja bëj me gisht që mos të bëj zhon dhe u tërhoqem nga dal nga ai vend dhe drejtova në katin e par në magazin ku mbanim rroba të ndryshme dhe ishte në cep të ndërtesës. Ishte dhe ertë dhe s'do kishte mundësi kush të na shihte. Si thua me pyet, a t'ju kthejmë me të njëjtin veprim sikur ato ne? Sigurisht i thash që do ju kthejmë që tani, po nëse e vlej për syt e tua. Po si jo thot, ti e një person që rezaton mirësi dhe je shumë simpatike. E, vetëm kaq mjafton për sot, i them, ashtu në gjysmë errësirë si që ishim ulme në disa buloja, tavoline që ishin aty afër dhe unë me një herë nisa të punoja. Se s'më të rohaj, kisha edhe zemrimin, por edhe me duhej se kishte kohë pa bërë punë, unë sidomos. Dora ime mori mikun e tij dhe në gjysmë errësi duke që ishte goxha dhe ishte për punë shumë i gatshëm. Unë gjithmonë kisha dëshirë që kemi qoje lartë dhe kështu veprova dhe tani i kisha vendosë mbi krahët e dhe isha e gatshme të pranoja mikun me njëherë. Ashtu veproj dhe direkt iku deri në fund sa kishte vend dhe aty nisëm lëvizjet. Unë e kisha mendjen edhe të ato të tjeret dhe me shumë bëja lëvizjet që të shkoj edhe me shumë. Deri sa i harova e isha në sikletin tim që doja të ndjeja atë që kisha në vete. Ishte specialist i kësaj fushë dhe nuk e di ajo qurka se si kishte pas dëshirë të ikte prej këti specialisti e të shkonte të një amator në këtë fushë. Ka mundësi që puna dikuj tjetër na duket më e bukur se vetja, edhe kjo ka mundësi. Sidoqoftë, ne kaluam disa çaste shumë të bukura dhe dolem përsëri në obor të vazhdonim të shihnim kafshët dhe i ushqenim nga pak. Dikur na u bashkuan edhe burri edhe musafirja. I pytme se si për kureshje kinë se nuk dinim për to se ku ishin dheri tani. Ja, thot burri, ja qova disa qarqaf të pastër në dhomë. Atyre dhe ndrova poqin elektrik, se s'ju kish punu. Mirë ju thëmë, dërsa ne punuam diçka dhe po i ushqejm kafshët. E shihja që ishin shumë të knaqur,
dhe mendonin që na e hodhen edhe këtë herë, por nuk e kuptonin që ju kishim hedhur edhe ne ashtu si ato ne. Mysafirët qëndruan disa ditë dhe ato ditë e kalon tërkohen me punë. Kjo ishte sa i përket fshatit turistik që mbanim unë dhe burri im, e që është jashtëzakonisht i frekuantuar nga mysafirë të ndryshëm. Në të ardhmen kemi mendimin që ta zgjerojmë, është me shumë leverdi. Faleminderit për vëmendjen që na kushtoni. Vazhdoni edhe me tutje se do keni programe të reja.